Hyem te ish kryediplomatia greke Dora Bakoyanis, që hartoi raportin për Kosovën, ka shprehur entuziazmin e saj sot në një intervistë pasi kolegët në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës i dhanë mbështetje të gjerë. Fjala është për raportin e saj, i cili rekomandon që Kosova të bëhet antare e kësaj organizate. Ne besojmë që ajo vrimë e vogël e zezë në zemrën e Evropës duhet të mbyllet, edhe 2 milion njerëz të tjerë do të kenë mbrojtjen e Këshillit të Evropës, mbrojtjen për të drejtat e njeriut, të drejtat fetare dhe sigurisht mundësinë që të shkojnë në gjykatën evropiane në rast se këto të drejta shkelen. Është e rëndësishme për minoritetin serb, është e rëndësishme për të gjithë minoritetet, por është e rëndësishme për të gjithë njerëzit që jetojnë në Kosovë dhe që do të ndjejnë nga sot se kanë edhe një të drejtë më shumë. Tha më tej, Dora Bakoyanis.